Un membru. De mi vrete ce bă pase am can. Am can naraun hoit vrede unit. Par se ti bur det na vin na koșa ne sana. Pak bi ber ni chet. Djeks edhe kryps, kse i hoj gjen vredunit. Hoj aronit edhe po kruhu, në dishka i kanë fshi që ta kreve i taburra, vjen diko shmi fshinja. A fune me gjen taj smonin, a po vjen vredunja. Ja ja maksime së mbirë të, jaronit. Gjen ta që zvjen a i femen li për na i dafina dautina, zeqirina. Ma desë së përrihet vetë burë. Që është i për të fjollë, në më fohin, dhe ta një qëka të mui me pru, kësi tjerë bim. A një dhe vetëra, që bo për të më si harra burë, se kofja s'pon pi jetë unë t'ja, mu kaftu, fedhe i kofja për është jetëma. Dru t'i qojta i sharrita krejt, që shumë ke thonë. Rjetë e t'i shka s'pon banë, mu i shithë jo, Në të manshojnë pak ma të forë, burë, a për mërvesh aja. Që ta dhe, aqë që e mshefi telefonin. Si të vinë ata banor tjerën e mshefi, burë. Mos i harra që ta që bo, pa jaroni, jam se mëco funi. Ho, burë, hosës edhe vetës për më rrihet. Haj, ta një kur të vishë, flosë mi, burë. Haj. E, që është të bërë këshi. Unë ka shtin në Big Brother në imi. Fup, e ka qenë një Big Brother, ja ka lojëm në të në imi. Ta shpi presë më banur tjerë, burë, shka të në bjenë. Gjo së shrejpë, gjo së përshime të vredunja. Ishë Allah në bjenë e farljush, këtë qenë se së përrihet burë. Vetë jam një herë për një herë jam. Kofëm pa prupo, e unë tullë të që bo pa Më kanë në në hujë, tjana. Se kështu në gjëtë e pasna, greali se në puë, veç për e të lojë në hertë një, hertë një. Se harrova burë. Na jem se harrova burë, dishta me të vetë. Ko është këpatila mërë burë, a... Këpatilën e këmë gjithë, po që ishme në shua dresë mullonë, më bëjlerë, se jem njërësi të lë qodë rrëtë. Që ta dhe burë, po mjej në te me gjakuzi, nuk po di me në shua të qimë nërë. Edhe dishta me të vetë, a ko kamera të kulohna, më s'pu fshekë ko shkorë mohna burë. Që ta dhe... Ska më qefë më po të ullo, burë gjinja to. Këshurja ranë, ka të zëmë, nëse ka kamera në li burë, më sëmë bëhora, po mërvesh aja. Se dhe, vëllaja ranë, më vjej në ati që thuj. Edhe këshurë, një bazen, më shmenaj mobil e këse, dik blejën pazarë, se këta në Big Brother që ashtu këshin bazen, pulojshin, puknashin, masajë, kritik ishin burë. Se tega ti edhe që s'ki i baj kam dhe të shpija i marrë mi burë, ushtroj pak se për fillim, ta një vim të rritë të sopina, ka mërvesh në jo. Ani Aroni, haj. Haj se dikur hilohë në që tjevish, në një kamera tja ranë se më së të pëshu hindujonja horë bohë në burë. Që shikena pos fjallë tje, dhe ranë, haj. E, që është të vërë kajshin. Vetë jara njëherë për njëherë, s'për rrihet i që shola vjekush. Me t'ja anojnë tërë kamerat edhe najma bozi e veç përëllet. Pa internet s'pe te i ka heqë jara, s'di që shpër rrinë ata në Big Brother.
Eu pășândesc, crede. Iar ori în Big Brother, tu n-așta mă bie mai faliușchi, n-ai mă bozi pe Presburg. Pas jem sou me nejt në internet, jera në hitë s'pe dejta. Që fëtë vërë kaj shi. Të se i reja ronit. Një telefon e kam shef jera. Një telefon e koj ronit si tin dhe s'ma kan po. Va që në? A po mshe e lajsh këtu? Big Brother jëm hitë, na jëm a bozi. Që të te kalim i shova, të jëm mshe së qenë, ta baj me dorë. Po pa jëm hitë këtu, ta shpe prisëm, na jëm i shkoj me marrë da qika, sa ti bi këtu edhe me ne. I pa jëm hitë, ta shte di kështë, ta se që e përqenë pukë dhe që shesh, përfitoj këni baresja ranë. Po po tha ketë kini me flajtë si ka djemë bashkë ketë, na i kanë rejtë kreveta ta nejna imi, veç që s'për najlonë telefonat burë. Si t'vina ta dhët me hekë, ta dhët me hekë telefonin. Po dhe, a jetë unë po qenë që ta bëjë me dorë për kohet. Po a shku na imi me marë dhe femna tha. Thash gjetën më shmë më prunë se ato da fina da utin. Po dhe, po kryjarën, hajt. Shkon kërkun edhe u ktheva. Veç në dashë remi ja zeneli. Ja maxi me së bërë jare. Jo, a? Jo, vëlla në i fermën po kam qef edhe një bazen të mush me ne i blinë pas dorëbri. Ata po lohen Big Brother edhe na hima to. Edhe po loj, mund është po loh pas badi hova, mos ka kur qo. A të dalë pro jashtë se s'po më rrjet mrena, po kam qef mush e ti. Ani, dil, dil, ka dush, dil. Ani tani vija për nesër dhe i t'vinë manur. Haj, bova hija bohet. Haj, si t'ko fermën ati pëdim. Se po shkoj për alloj trup që një ka rejti se pësunem su për rimrena. Internet ju kur gjo ju bur. Maruva. Të mga tjeta. Hajt.